Elbasani nuk është akoma zonë kuqe, por situata aty për shkak të COVID-19 nuk është as pak e qetë. Ka disa javë që rastet e të infektuarve në spitalin psikiatrik Sadik Dinçi shtohen. Pacient dhe personel shëndetësor kanë rezultuar pozitiv me COVID. Sot, një tjetër pacient shfaqi simptoma të ngjashme. Në Belsh, një mësues gjimnazi dhe një i 9-vjeçares janë infektuar. Në kushte të tilla, autoritetet shëndetësore po përgatiten që spitalin e Elbasanit ta kthejnë për trajtim të pacientëve me COVID. Drejtoresha e spitalit, Desandila Tahiraj, tregon se burimet njerëzore nuk mungojnë. Spitali rajonal i Elbasanit është duke bërë përgatitjet përfundimtare për të qenë gati nëse do të jetë nevojshme për të hapur si spital COVID. Për fatin tonë të mirë, Spitali Rajonal Elbasan ka burime njerëzore të mjaftueshme për ta përballuar këtë, burime njerëzore këto të cilat po trajnohen vazhdimisht nga Ministria e Shëndetësisë dhe Urgjenca Mjekësore Kombëtare për të qenë gatshëm për të përballuar çdo situatë. Kthimi i spitaleve rajonal në COVID është një nga skenaret e planifikuar nga Ministria e Shëndetësisë për përballimin e fluksit të infektuarve me koronavirus.